Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se erdhën në kanalin tim. Unë jam Erxhina dhe sikurse e shikoni, sot do kemi një video të re. E siç duket shumë qartë nga titulli, video e ditës së sotme është për t'ju treguar disa produkte shumë të bukura që kam marrë nga bashkëpunimi i më i ri me faqen New Bella. Edhe siç e shikoni nga kutit, është janë një palë këpucë. Jo një palë, kam marrë tre palë, po duket që është një kuti këpucësh. Nuk kisha dieni për këtë website-in. Dhe kur u futa, pash, kishte jashtëzakonisht këpucë dhe shumë të bukura. Nuk e di se si do janë si cilësi, do të shikojmë së bashku në vazhdim, po për të bukura ishin yll edhe kishte modele nga më të ndryshmet, kishte me taka pataka qisme të thjeshta, pupa, balerina, nuk e di, lloj-lloj, atlete të ndryshme, nga të gjitha llojet. Çfarë do lloj këpucësh që doni, i mund t'i gjeni te kjo faqja New Bella dhe ishin shumë të bukura, modelet fantastike. Kishte edhe këpucë për meshkuj dhe gjithashtu kishte edhe çanta, shumë çanta dhe aksesor. Tek çantat edhe aksesorët nuk është se nuk u futa fare, me thënë drejtën, thjesht u futa, i hodha një sy dhe nuk isha interesuar për të marrë çanta aksesor, sepse doja të merra këpucë e doja me zipoj prisja të më vinin, e t'ua tregoj, e t'i provoj, e t'i vesh, e të shohim se si do jenë. Shpresoj shumë që të jenë materiali goxha i mirë. Por kjo sigurisht do ngelet për të parë në vazhdim. Tani, siç ju thash, nuk kam marrë tre produkte, kështu që pa humbur kohë, të vazhdojmë të hapim produktin e parë. Kam zgjedhur dy gjëra për veten time, edhe një gjë për motrën. Këtu janë ato të mia, një palë nga ato të mia, vijnë të paketuara në këtë formë me këto të pluhurit, me këto qeska të pluhurit, çka quhen. Dust bag. Se s'po më vinë të emri, dhe këtu kemi një palë këpucë të tilla, që nuk e di nëse mund t'i quaj atlete, po nuk janë shumë atlete sportive, në ngjyrë të kuqe. Të shohim edhe tjetrën, edhe pasaj t'i shikojmë me detaje edhe imtësisht të tyja së bashku. Ja ku janë. Kohët e fundit janë fiksuar me të kuqen. Unë nuk kam qenë një person që e preferoja shumë të kuqen, po kohët e fundit më është fiksuar. Kam parë ca goca që veshin ca gjëra të kuqe shumë bukura e thash, okay, këto i dua dhe unë se janë të kuqe. Edhe se nuk kisha atlete të kuqe, prandaj, nuk kisha se nuk i vishje, po tani thash, me qenë se s'kam, po i marë. Se kam një mani për t'i bërë të gjitha atletet në gjurë të bardha. Edhe janë pothuaj se të gjitha një loj. Do me thënë, ato në vetë vete janë komplet ndryshe njëra nga tjetra, po duken të gjitha një loj vetëm për faktin se janë të bardha, pra ndaj thash, okej, s'kam më të bardha dhe të ceza. Ceza s'kam unë, s'kam veshur në njëherë, po të bardha, nuk mora më, kështu që zgjodha këto të kuqet. Këto më pëlqyen jashtë mase shumë. Një gjë që duke direkt është që janë shumë të lehta në dorë në momentin që i prek. Janë shumë të bukura, modeli më pëlqen shumë, më pëlqen platforma që e kanë kaq të lartë, dy gisht e pak. Kjo pjesa këtu është shumë e butë dhe vjen kështu me vrima, por nuk e di nëse do më dali gishti mua këtu, do grisen këto apo jo. Kjo do ngelet për të parë, si që thash në fillim, se nuk e kam idenë cilësinë natyres, si do jenë. Këshu në prerje dhe në punim janë shumë të bukura, nuk kanë asë një defekt, me sy nuk duket asgjë. Më pëlqen shumë kjo pjesa që kanë këtu, e kësaj vijës, mbi platformë, duket shumë e bukur, duket si ato gipsat që vendosim në cep të katër mureve të dhomës në tavan, duket shumë të janë shumë të lezetshme, nuk e di pse më japin atë ide, po të thjeshta, na pas janë kështu, na brenda janë komplet të thjeshta dhe nuk lexojnë asgjë, fare absolutisht zero. Lexojnë vetëm numrin tim të këmbës 38 këtu edhe asnjë gjë tjetër. Nuk i kam provuar, uroj të më bëjnë, kam përshtypjen që do më bëjnë, edhe uroj të më rrinë mirë, edhe uroj të mos grisen këtu, po si që thash, këtë do të shikojmë në vazhdim, po mu grisen, sigurisht që do të lejmë roj. Tani unë nuk e di, se nuk kam pasur asnjërë produkte nga kjo faqa, po kam përshtypjen që do jenë të forta. Uroj të jenë të forta. Këshu, në pamje të parë janë shumë të bukra, më pëlqejnë. Uroj të mos jenë të mëdha, t'i provoj, të me shikoni veshur edhe më thoni se si ju duken. Okej, goca, këto janë të parat edhe janë shumë të rehatshme në këmbë, janë shumë të bukura. Kuptova që këtë pjesën që mbërthehet këtu, lithën e kanë kotë, unë e zbërtheva për t'i veshur, pasaj kuptova që këto kanë këtë pjesën këtu, edhe kjo është sa për t'i dhe një lezet, janë shumë të bukura, jep goxha lezet kjo këtu, por nuk është funksionale, është kotë. Edhe desha të thoja këtë gjë.
Janë shumë të bukura. Tani kam atë frikën e gishtit, siç u thash, se kam gishtin e madh fiks këtu. Inshallah nuk çahet. Un nuk i mbaj thonjtë këmbës të gjatë, por gjithsesi, nëse materiali nuk është i mirë, këto do dalin vrim këtu. Nëse është i mirë, nuk do dalin, kështu që kjo do ngelet për tu parë. Kështu janë shumë të bukura. Janë shumë të bukura. Kjo platforma më pëlqen. Siç thash, dy gishtë pak, tre gishtë gati, shumë e bukur. Janë yll në sy. I shkon jashtë mase shumë e kuqa me të bardhën, kombinim që mua më pëlqen shumë. Janë goxha të rehatshme, nuk janë të pestishme, edhe kështu, shpresoj që të rrojnë. Zakonisht unë i mbaj, kujdesem shumë për këpucët, i kam atletet edhe këpucët prej shumë vitesh, po nuk e di, nuk i njoh këto, s'kam bler ndonjëherë, edhe prandaj. Më komentoni çesi si ju duken. Vazhdojmë me produktin tjetër, numër 2, që është një pako akoma më e madhe, dhe këto janë për motrën time. Ajo zgjodhi, edhe këto janë të me këto qeskën. Ajo zgjodhi një palë qizme, një palë gjysëm qizme, në ngjyrë të zeza, edhe me platformë goxha të lartë, që janë këto këtu, edhe janë shumë të bukura. Komplet të thjeshta, me këto detajin e zinxhirit këtu, jo zinxhir, kësaj kapses, nuk e di çfarë quhet. Pse më erdhi të thoja zinxhir, që e kanë rreth e përqark këmbës në ngjyrën silver, edhe kjo, okay, jep një lezet se janë komplet të zeza dhe kanë edhe këtë pjesën këtu që lexon love, kanë një këtë kutin të qepur edhe me një love në mes. Këto e kanë materialin si ato atletet me këtë pjesën si copë elastike, po uroj të mos grisen as këto. Se edhe këto do të bjeri diku këtu pjesa e gishtit në brënda, uroj që të mos i dali motrës gishti. Pëlqen shumë pjesa e platformës, edhe këtë tafën këtu e kanë shumë të bukur, edhe më pëlqen që nuk janë të thjeshta, kanë këtë hapsire në mes, ku ta ka dhe kjo pjesa këtej e platformës është ndarë, dhe vjen e ndarë me këtë katrorën, kjo më pëlqen shumë, dhe më pëlqen që kanë këto vijat, këto prerjet e tilla. Është shumë në gustot e mia kjo. Edhe me sa duket që nga dhe në gustot e motrës time për derisa i zgjodhi. Na brenda kanë këto gjëra që të mos humbin formën. Edhe çka kanë tjetër asgjë. Okej, vetëm këto një kishin. Unë do t'i provoj sepse kam të njëjtën numër këmbë me motrën, edhe ajo dhe unë kemi këmbën 38-a, edhe çizmja tjetër, gjysmë çizmja tjetër, ta heqim edhe këtë nga kjo. Kështu në sy duken shumë të bukura, nuk vin era plastik ose aromë që vin zakonisht ato këpucët ingelite, nuk janë të tilla, nuk duken të jenë të tilla dhe aromë nuk kanë, gjë që është nice, është shumë gjë e mirë, uroj që të jenë të forta, uroj që motrës t'i pëlqejnë, sepse ajo i ka parë me foto që e kam dërguar unë dhe t'i bëjnë e t'i shkojnë e t'i duken bukur. Kështu, mund të t'i provoj, të mi shikoni mua veshur, edhe mi jepni mendimin tuaj se si ju duken këto. A janë stili juaj, a do t'i vishni t'ju? Se unë për shembull edhe mund t'i kisha zgjedhur dhe për vete, unë do t'i vishja këto. Më pëlqejnë, e lekit. Produkti numër 2 janë këto, edhe janë fantastike fare. Këto më pëlqejnë më shumë se sa atletet që i kam marrë për vete, janë shumë të bukura. Më pëlqejnë që pjesa e platformës është kaq e lartë, siç e thash, unë i preferoj shumë këto. Domethënë më shumë i preferoj që të jenë komplet me gjithë platformën dhe me tak, sesa vetëm me tak, sepse këto janë më të rehatshme, prandaj. Edhe janë shumë nice. Janë shumë të bukura, janë shumë të lehta në këmbë, duket sikur nuk e veshur asnjë gjë. Shumë të lirshme. Masën unë i kam marrë 38-a se këtë numër kam edhe janë fikse për këmbën time. Uroj që edhe për motrën t'i bëjnë e t'i janë fikse për të. Pjesa këtu e prerjes, deri këtu do me thënë si gjysëm, është edhe kjo i jep gota lezet, më pëlqejnë, nice, duke shumë nice, I like it. Vazhdojmë me
produktin e tret edhe të fundit që në këtë bashkëpunim, këto janë të preferuarat e mia. Sa i hap, do me thënë, nuk kisha në plan t'i hapja këto, thash do t'i lë, do t'i hap, t'i hapnim së bashku kur t'i gjiroja, po veç prej këtyre i kam hapur. Me zor po i prisja këto e thash, ok, nuk po duroj dot, ma bëni halal, do t'i hap, do t'i shikoj. Të gjitha me këto kutit një lloj vin, edhe këto janë të paketuara kështu, me këto dust bagët. Dhe janë të mira këto, sepse në qofë se ti do t'i mbash, për shumë jashtë kartonit, e di që i mbante kjo qeska e vetë edhe nuk zonë pluhur, se për shumë në këtë rast, këto që do t'i shikoni ju nuk janë për përdita, edhe unë që po thoi se s'po dal fare nga shpia, po rrime Logani në shpi, nuk është se do t'i vesh do ditë, dhe këto qeska të ndihmojnë, sepse e di që i latu të rafti dhe nuk bëjnë me pluhur. Ose unë zakonisht i mbaj shumë në kuti dhe i qoj të shedi, se nuk kam vënd më brënda për t'i mbajtur të gjitha ato këpuc që kam, po gjithsesi kjo është një zgjidhje shumë e mirë që vinë me këtë qeska në tyre që mbron nga pluhuri. Dhe, ta-da-da-da, janë shumë të bukura, shumë të bukura, shumë të bukura, nuk e di, janë fantastike, janë perlë. Më pëlqejnë njerëz zakonisht shumë. Gjithmonë flas për të bukura që duken në sy. A do jenë të rehatshme dhe sa rezistente do jenë, çfarë cilësie do kenë, këtë nuk e di, se siç u thash, edhe e them e ngulmoj gjithmonë. Nuk kam pasur, nuk kam bler si kjo, nuk kam bler ndonjëherë të kjo faqa dhe nuk e di cilësin. Thjesht po ju flas për përshtypjet e para që po më japin në këto momente që po i hap edhe që më kanë dhënë kur i hapa edhe i pash edhe vet. Një gjë që më pëlqen shumë, është një detaj shumë i vogël, që tek Maja, këtë pjesën e kësaj prerjes të zezë, e ka të prerë në mënyrë katrore, nuk e ka me maj, ndërkohë që pjesa këtu e këpucës e kuqe është me maj rrethore. Kurse këtu është katrore. Ky detaj nuk e di pse më ra në sy, direkt sa e pasha të ditë. Më duket se kësa ja kam hequr, apo jo, nuk e kam hequr këto. Nuk e kam parë akoma as vetë këto, ja, këto i pas kam lënë për ju. Gjatësia duhet jetë deri te pulpa, poshtë gjurit. Edhe këto janë materiali si ato çizmet e tjera dhe po thuaj se si atletet. Shpresoj shumë që mos të më pengojnë, të më bijen, të rëshkasin poshtë në momentin që unë do t'i vesh dhe do jem duke ecur, se në qoftë se rëshkasin, atëherë do jenë shumë të bezdisshme që ecë dhe ngri, nuk e di, shpresoj shumë të mos bijen. Më pëlqen pjesa e formës që kanë nga thundra edhe vini çikës të gjera këtu. Dhe pjesa këtu sipër kanë këtë modelin që ndryshon me komplet pjesën tjetër dhe më pëlqen edhe taka. Janë çik të larta, janë 5 gisht të larta. Uroj që të jenë të rehatshme edhe ti vesh, ti heqim këtë këtu tani. Edhe kanë një detaj shumë të bukur, shikoni. Në ngjyrë gold. Fantastike, kjo zinxhiri që është i hedhur për sipër. Kanë këtë pjesën këtu në lëkur, edhe pastaj zinxhirin, edhe i jep goxha lezet. Më thoni çik se si ju duken, se kam nevojë për mendimin tuaj. Shikojmë edhe tjetrën, inshallah s'ka ndonjë defekt. Edhe kjo, shumë e bukur. Këto lexojnë thjesht 240.5, nuk e di që do të thot kjo, ishala o zot më bëjnë, këto nuk e di që kuptimi ka, këto pjesën e kanë që të mos rëshkasi, edhe duket që është nga ato gomat që nuk rëshkete dhe në gjitë mirë në dysheme, dhe kjo është super, se imaginoni me takat bjesht të thjeshturin. Heqim edhe këtu këtë pjesën e parë. Yllë. Ja shumë të bukura. Na brënda kanë ato gjërat që ndihmojnë për t'i mbajtur, sigurisht se janë qizme dhe kanë nevoj. Edhe ca të tjera. Okej, s'kanë më besoj. Ja heqim dhe kësaj tjedrës e t'i provojmë, se me zërë po pres t'i provoj dhe të më shikoni edhe juve veshur. E t'me jepni mendime tuaja se si ju duken. Okej, ka që t'i provojmë. Të preferuarat e mia për këtë bashkëpunim sigurisht që janë këto, edhe në sy, po edhe tani që i provova dhe i kam veshur, direkt në momentin e parë, në sekundat e parë që i provova, nuk të bezdisin, nuk të japin siklet nga taka që kanë, po janë shumë të rehatshme. Dhe unë jam një person që nuk para i preferoj takat, preferoj më shumë atletet ose çizmet me platformë, jo me takë, dhe po them që këto duken shumë të rehatshme. Tani sigurisht ti mbash veshur për disa orë, sigurisht që do fillojnë të lodhin këmbët, se të gjitha takat në të gjithë rrugullin toksor, po të paktën në këto momente të para që po i provoj, nuk po më japin bezdi nga taka, sepse janë disa
këput, disa taka që në momentin e parë që i vesh, të japin goxha siklete dhe nuk mbahen në këmbë. Këto të paktën duken të rehatshme. Për të bukura janë yll, këtë pjesën e kanë deri këtu siç thash, pothuajse afër gjurit. Tani uroj që të mos bjerë, kam një çik frikë se do bien. Se krijuam pak rrudhën këtu tani e bash. Ndoshta nga qoni kanë veshur me geta mishi, po nuk e di. Kjo është çik ajo frika e madhe e imja, që shpresoj të mos rrëshkasin poshtë, se pastaj nuk do duken bukur, po kështu duken yll. Duken shumë të bukura. Produktet që kisha marrë për të bashkëpunim edhe që doja të tregoja, si cilësi duken shumë të mira, në pamje të parë janë shumë të bukura, por është tjetër gjë syri dhe tjetër gjë me kalimin e kohës se sa dorojnë apo jo. Janë produkte që unë nuk është se do t'i vesh edhe shumë shpesh, të paktën çizmet e kuqe do vishen goxha rrallë dhe gjithsesi edhe nëse unë i vesh shpesh, fiksohem ndonjëherë me një palë atlete të bardha edhe vesh ato sa herë që dal. Prap, kam këtë manin që t'i ruaj shumë këpucët, do me thënë këpucët i ruaj më shumë se sa robat, nuk e di pse jam e fiksuar, dhe zakonisht më rojnë. Tani shpresoj që dhe këto të jenë okej, okay, dhe do të shikojmë në vazhdim, po ndodhi gjë, do t'u a them. Kam qik frik, mos u delgishti atyre atleteve, si që a thash, se më ka ndodhur një herë më përpara që kisha bler një par atlete, po i kisha bler të thjeshta për punë, edhe diku te 10 pound, s'po e them tani, nuk dua ta përmend dyqanin se ku, nga që jam në një bashkëpunim me një dyqan tjetër, prandaj s'dua ta përmend emër, edhe atyre ju doli gishti, edhe unë që atyre kam marr frik nga këto lloj atletesh që kanë këtë pjesën e copës. Nuk e di çfarë quhet kjo pjesa e copës, që janë të tilla, domethënë të pjesa e gishtëve, gjithmonë ka frikë mos ndel gishti. Prandaj e them edhe e them edhe e them edhe e them, jashtë më së shumë e kam thënë dhe stërthën. Nuk e di nëse juve u ka ndodhur kjo gjë, por mua më ka ndodhur prandaj. Ato të motrës ishin shumë të rehatshme, platforma fantastike. Edhe uroj që asaj t'i bëjnë edhe t'i pëlqejnë. E ndërkohë për çizmet e fundit janë yll, kanë prerjen fantastike, ajo prerje që u vjen para të gishtat e ngushtë shumë e bukur, gjyra fantastike, detaj zinxhirit yll, thjesht uroj që të mos bien kur të iki tani mu kryua një si rullot në fund, po nuk e di se i mbajta shumë pak veshur, ndoshta nga që kanë veshur këto getat e mishit mbase dhe ndikon që ato rrëshkasin, po në fund fundit unë me geta mishit do t'i vesh për i vesha, nuk do t'i vesh ashtu pa gjë. Nëse do t'i jepja një notë nga 0 në 10, kam përshtypjen që do t'i jepja notën 9, vetëm për shkak të asaj rrudhës që krijuan ato çismet e kuqe që më ranë një çik në fund. Do me thënë, unë isha po i provoja dhe po lëvizja, po prapë, kur ecë në lëvizje e, kështu që këta nuk e di. Gjithsesi, juve do keni te description box-i linkun, mund të futen një vetë e faqa edhe të hithni një sy, nëse ata do të me japin në një kod, sepse akoma nuk më kanë dhënë më duket, ose nuk e mbaj më të unë, do shikoj e-mailet, në qoftë se kam kod, sigurisht që do ta keni kodin diku këtu të ekrani, ose edhe te description box-i, që pse jo, të përfitoni ulje, të fitoni diçka sa do e vogël që të jetë. Uroj që kjo video të këtë pëlqyer, e nëse po mos harroni të bëni një like dhe subscribe në kanalin tim, pasi me këtë gjë më ndihmoni shumë, dhe një follow në Instagram, Georgina Pixelmani, e ne do shihemi te video tjetër.